Kryetari i Kuvendit Ilir Meta, i shoqëruar nga ministra dhe deputetë të Parlamentit Shqiptar, ka vizituar nga afër kanionet e Osumit në Skrapar. Meta së bashku me bashkëshorten dhe vajzën Bora, pasi kanë veshur uniformat e rafting me jelekët e shpëtimit dhe skafandrat në kokë, kanë kaluar rreth 3 orë mbi gomonen me lopata, duke bërë rafting në kanionet e Osumit. I manitur nga bukuritë e kanioneve të Skraparit në udhëheqjen e guidave profesionale të Federatës Shqiptare të Rafting, Meta së bashku me ministrat Ahmetaj, Naço, Panariti dhe Veliaj kanë lundruar në ujrat e rëmbyeshme të Osumit. Poshtë ujvarës së artë të kanionit të Skraparit, Meta u shpreh se këto perla të natyrës shqiptare që janë bërë të njohura nga puna e palodhshme e grupit të Rafting dhe këmbgulje së presidentit Zamo Spathara, do të kthehen në destinacion turistik jo vetëm për rajonin. Ne si presim të kthehen për të rizbuluar këto bukuri të papumë, të jashtëzakonshme, një pasuri vërtet unike për vendin tonë, të cilën duhet ta promovojmë shumë, duke krijuar kushte edhe më të mira. Deputetja Monika Kryemadhi modestisht kërkoi falje për pamundësinë e eksplorimit të kanionit më herët. E befasuar nga mrekullitë e kanioneve të Osumit, sigurojnë mbështetjen më të madhe për grupin e Rafting për të zhvilluar turizmin në rajonin e Skraparit dhe më gjerë, me hapa më të shpejtë dhe sipas kërkesave të tregut turistik ndërkombëtar. Në rast parë kërkoj falje për Federatën e Rafting, për arsye se kam 20 vjet të martuar me një skraparlli dhe nuk i kam bërë një aventurë kaq të bukur, por gabimin do ta rregulloj duke premtuar që do vi javë për javë, sepse është një nga gjërat më të bukura që kam bërë deri më sot. Ndërsa presidenti Federatës Shqiptare të Rafting Zamo Spathara tha se pjesëmarrja e personaliteteve të politikës dhe pjesë e vendimarrjes shqiptare në rafting dhe kontakti drejtpërdrejt me kanionet e Skraparit është mesazh i qartë për hapat konkret që do të ndiqen në promovimin e qëndrueshëm dhe zhvillimin turistik të Skraparit. Për ne është një kënaqësi e jashtëzakonshme sepse arritëm të sillim këto personalitete deri në këtë destinacion këtu në kanionin e Skraparit. Në grup bënin pjesë edhe disa ministra të tjerë dhe nuk i prisa them drejtë, nuk e prisa që do të ishin kaq sportiv. Shpresojmë që me mbështetjen e tyre të arrijmë që ky kanion të bëhet akoma më i njohur.